Rulin ishte ministër kur diskutoi druri e arës. Po. Çfarë do të thonë druri e arës? Do të thënë mendoi për eksporte të paligjshme të drurit të arës, etj. Etj. Gjë të cilat me të vërtetë jo vetëm që nuk u verifikuan në përmasën që përplaseshin në opinion, por dhe nuk lidheshin dot me rulin në mënyrë të dukshme, të provueshme, të tjera të tjera më radh. Dhe unë i përkas atij grupi njerëzish që jam ndar nga opinioni publik dhe i besoj institucioneve. Dhe për aq kohë sa institucionet nuk janë në gjendje të provojnë akuzën, atëherë akuza nuk qëndron. Atëherë unë kujtoj një batutë shumë të lezetshme. Bëj fjalë për Genc Rulin, për Recep Ukën, edhe për një ministër tjetër, dhe dashej që ishte zëvendës kryeministri i asaj qeverisë të Lekameksit, tha ore, thirrni mendjes, se po akuzoni gjysmën e qeverisë për dronin e arës. Kjo ishte pjesa e parë, Genc ishte ministër. Ishin momentet kur Shqipëria vendoste marrëdhënie të shkëlqyera. Ishte nxënësi më i mirë i klasës në botë, me Bankën Botërore, me Fondin Monetar Ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian, dhe në krye të financave, Ministrisë të Ekonomisë dhe Financave, ishte Genc Rulin. Natyrisht, atëherë filloi dhe bashkëpunimi drejt për drejt me Guardia di Financa. Nuk kishim mjetet teknologjike që kishim sot, po unë kujtoj, unë sapo kisha filluar punë, se ne ishim ata të larguarit nga PD-ja të Aleancës Demokratike, edhe Pashko i thot Gencit, ore, thot, gjuna të riky pa kontribuar, do me thonë, edhe Gencit më morën kabinetin e ti, dhe vinte çdo ditë për gati një periudhë një muaj e diçka 1.5 metra faks. Ato ishin mjetet nga Guardia di Financa që raportonte pozicionin e anijes. Të kujt anije? Anija e quaj Sotirios. Okej, ne nuk dinim asgjë ç'kishte ajo. Ne do ishte Guardia di Financa që e kishte gjetur. Ikshin vendosur një zar uraniumi diku në ato kontenierët e vet dhe ndiqnin me mjetet e tyre. Dhe imagjinoni tash një ministër të ri i cili merte çdo ditë 1.5 metra faks nga Guardia di Financa. Koha atyre ishte që ti e perceptonë realisht si detyrë atë që po bënje, jo si ushtrim pushteti. Pra ishte koha ende e idealizmit. E shërbimit dhe idealizmit. Dhe policia fillon financiare, niset... Të kapi anijen. E kapi anijen, i merë libra dhe anijes, dhe ndërkoj që kthej me radio komunikonim, s'kishte as celular, as gjë, kujtoj drejtori i policisë financiare, së Koluseni, raportonte dhe diku, kur ai mendonte se ishte afër kavajës, sot, mërën radio dhe dëgjoheshin radiot, ore, unë kam librat, anija po ikën, dhe po e shoqërojnë katër atanta, të dilte nga porti. Dakor, anë, kjo ishte... Ju marit librat, anija, çfarë kishte? Anija mendohet që kishte cigare kontraband dhe ndoshta edhe armë. Onë, po këto janë gjyre që të paprovuara, të pa inventarizuara, themi mendohet, sepse kjo ishte komunikimi më pas me Guardia di Financa. Kjo e kushtoj Gencit largimin nga qeveria, dhe, si me thënë... E kujt ishte anija? Nuk e di se qa që muri... Ati që hoqi dhe që shoqëroj për ti ikur. Edhe shoqëruan, në mënyrë këshu. Po, pra po. Dhe e lam në një periferia, që në më thënë Gencin, dhe kjo ishe një mënyrë e mirë pra instituti për studime bashkohore, themelimi atë instituti. Po, nuk besoj se ka në i vetëm për cigare, me siguri ka pasë edhe armë. Jo, atere. Dikte për cigare. Jo, vetëm kaqë.